po lëvizin dhe merr informacione që ata do anë merë ndaj teje se ti po vazhdojnë veprimet hetimore. Dhe në datën 14 kusht të vitit 2018 unë i kam shkruar të përsëri drejtorit përgjithshëm me email gjyqtar. Me çfarë date? Datën 14 kusht të vitit 2018. Rreth afërsisht 10 ditë nga emaili i parë. Ku i kam kërkuar drejtorit përgjithshëm? Ju lutem drejtorit përgjithshëm, të paktën më transferoni afër familjes time që të kemë mundësi ta mbroj vetë familjen, se ju nuk po më ofroni asnjë lloj ndihme në mënyrë zyrtare. Unë po kërcënohem në mënyrë të njëpasnjëshme. Për shkak detyrë dhe ju nuk po më ofroni një ndihmë të tillë. Po. Asnjë reagim përsëri. Asnjë kjo. Me email, as në emaili dytë as i reagim, dhe në datën 15, një ditë më pas, më vjen urdhi urgjentisht nga drejtoria përgjithshme që unë të transferohesha në drejtorinë vendore të policisë Berat. Ktu edhe po më thoshe një gjë për atëherë, sepse tani sa pak më parë, për rastin e